Pra nëse do duhet deklarimi ose dhënia e dhënave personale, gjithmonë kërkohet që të vimë, të shkojmë pranë degës. Është vërtet. Patjetër që unë përdor, nuk e di nga banka mundur akoma në Shqipëri apo jo, është pjesa e kartave virtuale. Pra, kuptohet që dhunë ka raste që duhet të marrë një produkt ose një shërbim, sidomos shërbime më shumë se produkte, në faqe që unë nuk jam 100% i sigurt që është e sigurt. Çfarë bëj është krijimi në aplikacionin e e-banking që unë përdor, krijimi një karte virtuale, përdorimi, vendosja e në kartën virtuale të një shumë të caktuar parash aq sa më duhen, kryerja e transaksionit dhe shkatrimi i asaj karte virtuale. Kam përshtypjen besë që kjo është shumë e komplikuar, edhe po gjithsesi ishin këshilla shumë të vyera ato. Janë absolutisht. Qoftë me Besën edhe me Anilën. Sistemi bankar e Afon është shumë i thjeshtë përdorimi, do ishte edhe më i thjeshtë se përdorimi i kartës fizike që Do ta kemi parasysh. Atëre, Besën, të falenderojmë ty edhe Anilën. Edhe Anilën, faleminderit shumë që ishit me ne sot në ditën e jonë për këtë temë. Të domosdoshëm për të kuptuar më shumë. Besi po na tregonte këto mënyra të tjera të ruajturit të dhënave. Mua më vinë në mendje qytetarët që ndoshta janë nëpër periferira apo fshatra dhe që na dëgjojnë se sa e vështirë është. Se pak muaj më parë dëgjuam edhe digitalizimin, atyre që duhet shkojnë me kartat marrin tani pensionet. Po, është vërtet ishte edhe kjo, kështu që nëse do të shtoja diçka që është realisht e rëndësishme edhe për publikun. Normalisht ka dy mënyra për përdorimin e kartës, sepse ne u zgjeruam të tjera metoda mashtrimi, të cilat janë të avancuara edhe për të detektuar, edhe për të verifikuar dhe ndaluar. Por për kartat ka dy mënyra. Pjesa e përdorimit fizik, pra, ti ke futja në ATM. Ti, po, në ATM ose përdorimi në POS, i cili është i sigurt, është shumë i sigurt, është përdorimi më i sigurt i kartës që ne kemi. Dhe është përdorimi pa prezencë, atë që ne themi kartë not present, pra online. Ti nuk je prezent, por e bën verifikimin, e bën pagesën online. Bankat kanë marrë masa që ty të vi një kod sa herë ti bën një transakcion. Dhe kë kodi të verifikon transakcionin të në mënyrë unike. Praktikisht, një pjesë e tregtarëve, shumica e tregtarëve e ofrojnë, një pjesë nuk e ofrojnë. Qytetarët të mundohen të përdorin këto kanale që janë të sigurta. Për shembull, nëse ti ke bler një herë një tregtar dhe ka qelluar e suksesshme, vjot e ka i tregtar. Përdor Amazon, përdor çfarë, pa dashur të bëjmë, po janë dyqane që ti ke bler një herë dhe është shumë e rëndësishme edhe ajo që u tham. Pjesa e bankat asnjëherë nuk kanë për të t'ju kërkuar të dhënat personale. Asnjëherë. Dhe kështu që në momentin që dikush ju kërkon numrin e kartës, kodet e sigurisë që ju vinë, që ju kërkon të thotë, ju lutem mund të më jepni kodin sepse dhe mund të vinë një SMS si me numrin e bankës që ata e fejkin në këtë rast. A, në tila raste pra nuk do që banka të kërkoj dhe që e mesaj është të mësil kodin e sigurisë. Banka nuk të kërkon kur kodin e sigurisë. Shumë, ja, ta kemi parasysh dhe të se dhe këtë mund këtë. Qytetarët dhe ta kënë, në momentin që ju kërkohen të dhëna sigurie, kode sigurie, atere është në shumicën e rastës është një përpjekje për mashtrim. Në momentin, ka disa element shumë të thjesht të cilët klientët, qytetarët mundet që mund të mbrojnë veten e tyre me pak gjë. Në qofë se një mesaj, në qofë se një email, ka një sens urgjense, që klikot e kjo, ose mjet të dhënat se do fitosh këtë. Me pa tjeder, ka një skemë mashtrimi. Do të bëhen dyshues, mund të marim bankën, në shumë raste mund të marim bankën. Ose në shumë raste mos e hap fare, lëre të vija i mesajji dhe vazhdoj edhe. Në qofë se dyshojnë të marim bankën, të përdorin aplikacionin mobile për të parë, në qofë se ka në një lëvizje në logarinë e tyra. Dhe janë disa element të thjesht që një qytetar mjafton të di dhe për të mbrojtur veten e ti. Mirë, shpresoj të kemi qenë si për herë të dobishëm dhe në këtë rast, sepse gjithsesi